po ambientohen me rrobat e reja. Mbi 400 qytetar u veshën për herë të parë këtë të premte me uniforma zyrtare të policisë së Kosovës. Nën edhe emocione ishin edhe familjarët e tyre që erdhën në Prishtinë nga të gjitha anët e vendit. Secili prej tyre kujdesi që këtë moment ta mbanin gjatë në kujtesë. Minutat për të filluar ceremonia po afroheshin, andaj po e shfrytëzonin kohën edhe pak për të biseduar. Brenda, familjarët po i mbushnin shkallët e vështirë se gjendej donjë ulse e lirë. Të gjithë ishin gati për t'i pritur policët e rinj e paraqitja tyre i ngritën e këmbë të pranishmit. Fytyrat e pjesëmarrësve kishin këtë shprehje. Emocionet do të shfaqeshin akoma më shumë kur kadetët e diplomuar do të betoheshin si policë. Pas respektimit të të gjitha urdhrave, më në fund erdhi koha për lirim. Bashkë me ta, u liruan edhe familjarët të cilët mezi presin t'i takonin policët. Njëri prej tyre përshkroi emocionet që po përjetonte. Sot edhe kena pas, të më thonë, diplomimin dhe kardiolim, e kam një Leonid dhe e pëndihem shumë krenor. Në mesin e të diplomuarve ishin edhe të rinj nga komunitetet të cilët zotimet nuk i harruan. Vetë kom pas që e çdo herë mi u shërbi poplit edhe vetë kështu e kom pas dëshirë çdo herë. E njëri prej prindërve tregoi bisedën që kishte me djalin e tij të vetëm para se të aplikonte në konkursin e policisë. Mbom bob, me zë kërë në shumë veri, bob dhe me zë si e shumë. Jam shumë imësënum. Pas këti suksesit të tyre, koha është për t'i shërbyer qytetarve.